Ibrahimi alayhiselam, giganti i madh i profecisë rinore, thot Zoti Kur'an, shikoje kush kanë qenë profetët. Wadhkur ibadena Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aydi wal absar. Ta kujtoi njerëzve në këtë Kur'an, për kujtoja. Profetin e madh Ibrahimin, Ishaqun dhe Jakubin, kush ishin? Si na i shpjegon Zoti ulil aydi wal absar, do të thot njerëzit e fesë madhe, fesë fort, dhe njerëzit e larg parmësisë madhe, vizionit madh, ishin larg pamës. Deri ku? Deri për të hynë gjennet në botën tjetër. Jo këto parametrat e kësaj bote i kishin përfshi ato, po vizionit ju e shkonte deri mos me humë gjennetin, me shkum për jetësi, me vitu për jetësi, kjo është vizion i largët. E ka përfshi këtë botë, e ka përfshi jetën e varrit, ka përfshi ditën e gjykimit, dhe është i përcaktuar direkt me shkum në xhenet. Këto kanë qenë profetët. Ulil aydi wal absar, njerëzit e fesë madhe. Nuk diskutojshin ato kur volte i madhi Zot më, dy herë. Dhe e dyta, këtë e kishin me i mençuri të madhe, me i vizion shumë të madh, me i bukuri shumë të madhe. Dhe Ibrahimi alayhis salam është shqyt shumë për këtë. Sikur ka qenë djalë i ri. Sot me dal, kur thu djali i ri, thu gjithve i shkomende djali i ri, që i ri gjithi të mëndje ke femrat. Sot sa thu djali i ri, direkte sepse i rrethuar nga femrat në shkoll, i rrethuar nga femrat në lagje, që do pojë tjetër, i rrethuar ke celulari, i rrethuar ke interneti, edhe u bërë robi saj. Kur thu sot femrat e reja, ke thonë që po deshe të bosh me famë të madhe, duhet zhvishesh, sa më shumë zhvishesh, aq më shumë reklamosh. Kot, kjo është jetë kot. Me i fjalë, kjo femër që merr vam kur zhvishet, po kur tihet kjo grua ose plak, ku ta shojmë këtë? Ta izolojmë, ta burgosim, se s'pas ka vlerë, kjo kishte vlerë vetëm kur u zhvishte. Këtë janë estrada e kohës tonë. Këtë janë qesharaket e kohës tonë. Kur ze Ibrahimi alayhiselam shfaqi mençuri të madhe, vizion të madh, devotshmëri, mirë Zoti kur e përmend thotë o min shi'atihi la Ibrahim, kur flet për Nuhun alayhiselam thotë vazhdoj rrugën e Nuhut a.s. thot Ibrahimi, idhja rabbehu be kalbin selim, ju paraqit Zotit si njeri me zemër të pasër. La ilaha illallah. Ku flitet sot për zemër e pasër? Sot zemër është nëzirë totalisht ke njerëzit. Gjinave mëgjes, gjinave në drek, gjinave në dark, gjinave gjatë javës, gjinave gjatë mujë, gjinave gjatë vitit, zemërat të nëzira janë borë gjitha. Idhja rabbehu be kalbin selim, i erdhi Zotit, thot ju paraqit Zotit me zemër të pasër. Ka thonë ulema, që është zemra e pasër? Zemra e pasër është me një zemër me dashuri të madhe për të madhin Zot. Zemra e pasër do thot dush njerëzin, ti dush të mirën njerëzis. Zemra e pasër do thot zemër larg smirës, larg zilis, larg urrejtjes, larg mashtrimit, larg intrigës. Zemra e pasër do thot e lidhme me Zotin gjithësisë, zemër e butë, zemër që ka dëmshuri për njerëzimin, zemër që është që rrezaton mirësi dhe dritë në familje. Kjo është zemra e pasër. Ky ishte Ibrahimi alayhiselam. Popullin e vet pa çudi adhuroishin idhujt. La haula wala quwata illa billah. Njëri mençur, njëri vizionar, ta adhurojnë statujat, nuk e ndjen veten mirë. Ai shumë sa leshin ditët që e festojnë dhe dilgjin jashtë qytetit dhe bëjshin atje çuditëra të mëdha sikur po adhurojnë statujat edhe idhujt. Dhe Ibrahimi alayhiselam tha, unë nuk dal me ju, inni saqim, unë sot jam i smur. Mbas i doli gjithë populli, ky shkoi atje ke statujat mes qytetit ku i majshin statujat. Dhe i goditi njërën pas tjetrës, edhe i thoshte, a u shjeni ju? I veden ironi, ato s'flisin. A dëgjoni ju, ato s'flisin, se statuja. Tha, po ju s'flisni, po, edhe i godiste. I godit i shytë gjitha dhe ate kryesorin, që adhuroishin ato më kryesorin e la aty, nuk e nga smojat. Kur erdhën njerëzit, që atë shikojnë këshin dalë me festu për idhujt, idhujt i gjenë thërmi. Kur erdhën ishin goditur, deri shumë, thotë Zotë Gjithësisi, kështë e bërë plurë. Dhe u mërzitën shumë. Se i kishin shpirt, kishin deviju nga ky aspekt. Dhe në me i thonë, falim derit i madhi Zot, krijuesi i qeve dhe i tokës, krijuesi dhe im, krijuesi dhe i 7 miliard njerëzve që janë botë, dhe krijuesi i miliardave gjallesave toksore dhe detsore që i ke kriju të qofë shafal, u mërshin me idhujt, hasha lila, njëri u menqër se pranon këtë, jo njëri u fetar, për dhe i menqër vizionar. Si adhurojnë sot lekun, adhurojnë sot lëllë i gjëra që janë këthy si statuja të asaj kohë, turbi madhë. E i krijese lartë, bishti viktim të adhurosh atë që është nështru për ty. Kjo është turbi madhë, që e ka kaplu i pjesë njerëzimit sot. Dhe kur erdhen, thamë, kush ka folë keqë për këto? Ibrahimi, u dindaj. Dhe e thirën për t'i bërë leksion, për t'i bërë gjyqë, për Ibrahimi në zëllam kështë vizion, ishe djali ri akoma, po jo djali femrave. Jo djali që nuk studion. Jo djali që nuk mëson. Jo djali që s'ka bosh dhe vizion. Jo djali që ri gjithë ditën në për kafene duke përgoju tjerët. Po djali, ashtu si shduhet.
i menshur, i zgjuar dhe vizionar. Tha, në ti ke thy këto? Tha, jo. Kum pati u mua? Jo, tha, mendojmë se ti ke fal keq për këto. Tha, është çështje thjesht. Hapa, tha, na e thuj. Në gjyqi ishte. Tha, gjitha këto janë bërë bluhur, po. Ja, ku e keni Zotin e madh. Ja, atje u tregoja, i pyetën një atër. Qikoje? Besimi racional dhe i menshur. Tha, është thjesht. Pyesni Zotin e madh. E para, kush i thiu? E dyta, pse i la? A mund lej Zotit, thyet Zotit? Hasha lillah. A si që shtrohet pytja pasaj edhe kristianve, që më qofë se ishte biri Zotit, pse e la i madhi Zot të kryzojshin? A, janë sa pytje që menquria e thjesht i kap. Dhe ngelon. Thot umrelose me ndim në tyre dhe i tha, po tje dishe që këto vlasin, tje dishe që këto smende. A tje edhe pse i adhuroni. Kë ishte menquria, apo kuru balavashu me në mrudi. Nuk ka gjo më të keqe vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, se sa muslimani jo i menqur. Se sa muslimani jo e menqur. Se sa muslimani jo vizionar. Se sa muslimani jo që duke si tipi që udishëm. Hapu, studion, mëson, kupton, mediton. Hapu njetë, ke vizion, bëhu i këndshëm. Thuj fjalë të menqur, a që të peshoj tjerë dhe thot me të vërtet, ky është njëri i menqur. Kjo kërkohet në Islam. Ju tel hikmet e men jeshau, men ju tel hikmet e fekat utje kajren këthira. I jep urtësi madhi Zot dhe menquria ti që donë. Kujtë i është donë menquria, i është donë dhurate madhe. Kështu ka thonë kur ani vam larë dhurate nga më të mdhaja, të është japi Zot i menquri, që vjen me studim, me menditim, me vizion, me kuptim, larë nga vesët, larë pasioneve, se rem bot në veseve, ti ku menquria. Dhe Ibrahimi a.s. Nemruti i tha unë gjallë dhe vdes. Tha Zoti ime dërgon djelin nga lindja në përëndim. Qofë se ti e Zot dërgoje djelin të lindin përëndim dhe të përëndojnë lindje. Drejt, me tre fjalë. Jo me folë shumë që s'kuptohesh. Qa jeti Zot, qa ka krijoj madhi Zot i qofë shim falë. Djelin hënën malët, kodrat, detet, oqeanet, yjet, planetet, nebulat, me radhë, mrekullit e jërë, se konshët universit. Ja, tha ti japi leksion vogël. Tha, Zot, po duket vetja po, Zot i im në mënyrë precize, orë e pa diskutushme, çdo ditë lindjeli, kur e ka urdhëruar ai dhe perëndon kur don ai. Ktheje, tha ti, bojet lindin perëndim dhe të perëndojnë lindje, kur mendoj ai, djelit nuk e shef dot 30 sekonda, kur është mesin e që s'ka re, kur është ashtu në pikun e mesditës ti, nuk ke shanse ta shikosh një minutat e ullë sytë, jo t'i afrohesh e ta lëvizësh e ta bësh lindje, kur shje ti njëri i vogël. I tha Ibrahim e Zeram, po me 5 fjalë, fëbuhi të lëdhi këfër, tha i ngeli, s'kishte më argument. Por, dëvot shmëria e madhe që kishte, se ka njerës janë të zgjuar, po për shejtan lishe. Hasha lillah, njerës zgjuar janë, jo të menqur, se i zgjut dhe të thotë, që ke kuptu këtë botë dhe bën 1001 mashtrime për të arritë qëllimin tatë. Kurse i menqur dhe thot që e ke zhjuarsin, ka kalun menquri, fiton jetë në kësaj botë, fiton edhe botë tjetër. Këte janë dalimet e mdhaja midis menquris dhe zhjuarsis. Dhe vëshmëria e madhe që kishte, pasërtia e madhe që kishte, deshën ta edhin zjarë. I vjen Gjebrahil e mini kër e godasin me katapultin dhe i dhojnë, o Ibrahim, ishte akoma në morsh, jo shumë të madhe. Thanë, o Ibrahim, i tha Gjebrahil e mini, a ke nevoj për ndim? Tha, për ty jo. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Tha mjafton i madhi Zot sa ndihmës i mirë është ai. Dhe bjen zjarr, gjithë do mendojshin që e do gjë zjarri. Inna kadhalika najzil muhsinin. Mos haro kur kët parim kuranor. Tha ne i shpërblejmë gjithmonë njerëzit e mirë. Njerëzit e mirë mos haro kur këtë. Sprovohen, po i nxjerr Zoti gjithmonë me sukses. Njerëzit e mirë sprovohen, tronditen në disa raste. Kur kanë qenë të mirë i madhi Zot nuk i humb mirët. Bëu i mirë vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot. Fitoje këtë botë dhe botën tjetër. Kur an zjarr dhe Xhebrail emini ngeli, dhe Mikaili ngeli, dhe njerëzia ngeli, i madhi Zot tha janaru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tha o zjarr bëu i ftohtë dhe i paqshëm për Ibrahimin. Thot pastaj, shikoj, se çdo jetë ka vlerën e vet. Faradu bi kaidan. Fajalna humul akhsarin. Tha deshën me i bëj intrigë Ibrahimit alayhis salam, ne i bëm ato të poshtrum të vegjël. Mashtrusi, intriganti, vesagjiu, interesagjiu, mëndjemadhi, smiranjosi, ziliqari, përgojusi, shpipsi, nuk ka sukses. Fejal na humul akhsarin, i bëm ato të vegjel. Po Khalilullah i madhi, e shpëtoj dhe e bori mrekulli për gjithë botën. E vazhdoj dhe vëshmëria hap mas hapi, dhe i sa arriti kulmin e vetë. Dhe i sa u mërzit shejtani malkum shumë. I natë i thot i madhi, Zoti qofshim falë. Ti provetit madh që i kishtë e kalu gjithë provimet e jetës. Dhe të Zotin Kuran, o Ibrahim e ledhi u e fa, dhe Ibrahimi që gjithmoni i plotsoj provimet. Dhe Ibrahimi që gjithmoni i plotsoj besën që i kishtë edhon madhit Zot, i natë, e sprovoj Zotin me fmi, pas ta i adhat dy fmi në fund,
në fund i dha Ismailin dhe Ishakun. Kur ja dha Ismailin, nga që ishte shumë i bukur vet, Ismaili u rriste dhe shkoi në moshën 13 vjeçare, i bukur shumë. Dhe Ibrahimit alayhis salam i u driste zemra për atë. E madhi Zoti nat i thot në ëndër, me ëndër, drejt për drejti, tha Ibrahim, o robi im, pra me kuptimin që ke thonë gjithë jetën zven kënd me mua. Tha sakrifikoje Ismailin për mua. Drejt, në ndër. Ma gjinori da një tronditjen, 30 fëmija, 13 vjeqar, i bukur shumë, ta ka thonë dhe mi morë që zbëjshë fëmi, edhe Ibrahimit a.s. në ndër, tha, i madhi Zot Gjellëshanu, Gjellë Gjellalu, tha Ibrahim, sakrifikoje Ismailin për mu, 13 vjeqë, i pafajshëm. Edhe u zgjumë gjes me preokupimin e urdhit madhit Zot. Dhe i shkoj aty në shtrat Ismailit dhe i tha, ja bunej, i njera fil menami e në dhbahuk, tha birim, tha po baba, tha në ndër më ka thoni madhi Zot me të sakrifiku, fëndhur madha të ra, tha më thuj, ti shfar po mendon, shqipe kuranit, shikoj e madhështin e islamit, urdri ishte i të plot fuqishmit, leja fmisu do të marë se islami nuk është diktatur, e kështë e marë me dashmi dhe e kështë e ekzekutu, jo, shikoje menqurin dhe dialog, mos u bo diktator në familje, çdo gjë fëmis me dhunë, jo, futi ato në dialog, kur ka bëjnë përmisoj, po leja ato të flasin, të kuptosh dhe ti qa me ndo fëmija, tha o birë, më ka thonë Zoti me të sakrifiku, më thuj, qëfar me ndonë? U me ndu fëmija, imagina do u sakrifikote, u me ndu Ismaili i mafë, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا Thot Kur'an të përkujtojmë, pasi kaloi kjo, në këtë Kur'an Ismailin ai gjithmonë i mbajti premtime dhe ishte njëri i dashur ke Zoti. Mendoi fëmia 13 vjeç, ka thonë Zoti një, baba don me realizuar atë që ka urdhëruar Zoti. Ja e beti fal ma tu merse te gjiduni inshallahu min as-sabirin. Baba im tha i dashur, ekzekutoj atë që të ka thonë i madhi Zot nëse e ka urdhëruar ai, do më gjesh mua nga durushmit. Shejtani prezent. Tha wejlun li mjerë për mu. Shejtani mjerë për mu, tha mos ta rëzoj unë familjen e Ibrahimit në kësë provë ka ishtë madhe. Më shpëtoj mu Ibrahimit tani, unë kur mos kam që i bëjse, përkaloj provimin e shumë të vështirë këto tjera si ka gjë. Edhe i shkoj Haxheres. E mori Ibrahimit a.s. gjigandi i madhë për ta bo kurban. Ismailin, djalën e vetë, se e kështë urdhëruar i madhi Zot, e mori dhe unisën, për vendi ku e kështë urdhëruar i madhi Zot, për ta sakrifiku. Shejtani i shkon Haxheres, dhe i tha, a e di për çfarë po udhëton Ibrahimi me Ismailin? Tha, ma thuj ti, tha, nuk po udhëton mas i qëllim, vetëm se ta boj sakrificë, i tha Haxheria, për çfarë? Tha pretendon se e ka urdhru Zoti, tha mirë po boga atër. La ilahe illallah, Haxheria kështu ka thonë. Tha për çfarë don të sakrifikoj, Haxheria drejt. Tha shejtan se thot as i ebër të madhin Zot. Tha shejtani mallkum, pretendon tha se don të boj sakrificë për të madhin Zot. Tha mirë po e bon shumë. Qofse e ka për Zoti po, mirë e kështë djalën e vetë. Tha mirë po e bon ka shumë. Edhe e umbi me Haxherin, i deli Ibrahimit a.s. Tha, ku shkon e Ibrahim? Që shki urdhër i kotë? Fëmija i pafajshëm, do të me prek ke fëmija në zemër. Fëmija i pafajshëm 13 vjeç, të shrit dhe po të bëhet kra. A ka kuptim e kjo urdhër, kjo ekzekutim që ty të pas ka thonë dhe pretendon ti që të ka thonë Zoti ytë? E Ibrahimi a.s. e mbante në kra, Ismailin, e ullë, ullet dhe i merë 7 gura që bojnë sot riti i haqit kur jetit begatov të i madhi Zot atje dhe tha 7 here ka godit Bismillah, Allahu Ekber me emin e Zotit, me i madhi është Zotit ti e i vogël shëjtani malkum zdo gjo është e vogël kër vjen puna për atë të madhërishmin që na kryoj që ofshim fal dhe 7 here ka thonë Bismillah, Allahu Ekber Bismillah, Allahu Ekber drejt. Dhe i ka dalë 3 herë ka sprovu, të 3 herë ka bot njëjtë në gjotë, 3 herë e bojnë haqit kër janë qape atje, kër janë në rritën e haqit në mina. Bismillah, nuk, wallahi, billahi, tallahi, pasha të madhin Zot, si ju ka të rëndit zemre i jerë për të sakrifiku Ismailin për të madhin Zot. Asi sekund, duke mos diskutu me të se ku është filozofia,
Vla dhe motër të begat ofti madhin zot, ku është filozofia e kësaj? Me të madhin zot, sa frohet as kush i qofsh shim falë. Kush do qofsh? Qofsh se vjen puna ke zoti, çdo gjë për atë dashuria më e madhe është për atë. Respekti më i madh është për atë. Njohja më e madhe është për atë. Adhurimi i bëhet vetëm atij. Falja është vetëm për atë. Agjërimi është vetëm për atë. Zekati i jepet vetëm për atë. Haxhi bëhet vetëm për atë. Çdo vepër e mirë vetëm për madhështinë e tij. Kjo është ta kuptosh të madhin Zot. Kjo pse tregohet si histori në Kur'an, që më thon që nuk vej kënd me të madhin Zot i qofsh aval. Kjo është kuptimi. Tre herë e goditi bismillah Allahu Ekber. Dhe e kshënda mendjen përfundimisht. Dhe e vendosi fëmin. Dhe Ismaili e shikon. 13 vjeç fëmia, tha bab, mos u trondit. E shikon të kështu, desh me sakrifiku. Tha bab, Ismaili, i vogël. Tha bab, tha po bir, tha mos u trondit për atë që të ka thoni madhi, zot as i sekond. Duke e pa babën e vetë sikleti që e kishte me fëmin. E vendosi dhe i bindi 100% për ta krijuar drejtë të madhit zot. E na, ke dhali ke nërzin mohsinin. Tha i madhi zot, ne ish problem njerëzit e mirë. Ne i sprovojmë, po i nderojmë. Ne vetëm i japim një sprovë për t'i parë nivelin e besimit, për t'a kuptu dhe i vetë. Sa desh t'a sakrifikoj Ismailin, wa na dejnahu e ja Ibrahim, kad sadak të luja, e nja ke dhali ke nërzin mohsinin. Sure sa fatë, thirëm ne e thot, sa desh t'a sakrifikoj, la ilahe illallah, ndërhyri i plot fuqishmi, ndërhyri i madhërishmi, ndërhyri i sundusi madhë gjithësis, dhe e thirëm thot dhe i thash, ja Ibrahim, o Ibrahim, Ibrahim, që do thot? Ebun Rahim, baba i dhemshur dhe i dashur. Kuptimi fjallës Ibrahim, a i dukush është Ebun Rahim, baba i mëshirëshëm dhe i dhemshur. Thot, e da dejna ja Ibrahim, këtë sa dakë të ruja, Ibrahim, tha i madhë i zot, e vërtetove andrën e qove derin fund. Tha mbaroj, kjo ishte sprova për ty, dhe ja dham thot një kurban të madh, që sot gjithi me ti islam, i begatov gjithi madhi, zot kush ka mundësi, e bën kurbanin për çfarë? Për të kujtu Ibrahimin a.s. dhe për të kujtu këtë ngjarje të madhe, e cila ndodhi në atë kohë.